në sudë do të jemi me një djalë i cili në fakt ka shumë vite dashmëri që është zhvendosur në Australi, aty ku me saksofonin e tij ka tërhequr vëmendjen edhe të australianëve. Është mjaft i veçantë dhe i talentuar Urgeca Diku, mirë se vjen në vizionin e pasdites, kënaqësi shumë. Mirë se gjeta për këtë, shumë faleminderit se përftesën, ju falenderoj jashtë masës. Edhe unë falenderoj shumë që e pranove ftesën, do doja të të kisha patur në studio, po largësia na bën që ta kemi këtë bisedë kështu nëpërmjet Skype-it. Do doja që fillimisht edhe publiku të ketë mundësi të shohë pak atë që ti ke zhvilluar si karrierë ndër këto vite dhe më pas ndajmë bisedën së bashku. Saksofonisti shkodran që po korë sukses në Australi. Urgeca Diku është larguar nga Shqipëria kur ishte në të 20-tat e tij drejt Sydney, për të krijuar jetën që dëshironte për veten dhe familjen e tij. Muzika është ëndra e Urgecit. Filloi që kur ishte një djalosh. Ai studioi në liceun artistik Prenk Jakova në Shkodër për klarinet, më pas edhe për instrumentin e saksofonit, aty ku edhe sot ushtron profesionin e tij. Përveç muzikës, ai gjithashtu organizon evente me emrat më të njohur të Australisë, duke përfshirë në darkat e tyre festive edhe muzikën shqiptare. Urgeci në vizioni pasdites do të na tregojë për këtë rrugëtim të tij, nga të qenurit larg vendlindjes e deri tek familja, e cila duket se po ndjek gjithashtu rrugën e muzikës. Është bukur t'i shohim në fakt teksa vitet kanë kaluar dhe ti ke gjithmonë më shumë sukses mbi të gjitha në një vend të huaj siç është Australia, apo jo? Si kanë qenë gjithë këto vite në përmbledhjen që ti i bën vetes tënde, Urgec? Ke qenë 20 vjeç në Mosgaboj kur ke shkuar në Australi? 24, pak më 24. Po kanë bukur, vështirë, emocione, ups and downs, poshtë edhe si të thënë ngritje, zbritje. Po ka një shumë e jashtëzakonshme area me kësë, sepse është dashur të përball me shumë gjëra. Si çdo emigrant përballesh me adaptimin me jetën, adaptimin me gjuhën. Por gjithsesi kur e din që ke një dhënti që ta fal i malli Zot, nuk ka vend ose shtet ose diçka që pengon. Vetëm duhet vetë vendosja. Dhe aja më ka pa me e cëpara shumë këtë dhe. Dhe në fakt, je ke treguar gjithmonë talentin të në muzikë në tërësia, jo vetëm në saksofon, po besoj që saksofoni është aji që është i pandashëm nga ty dhe të ka bërë mjaft të njohur, vetëm Shqipëri, po edhe jashtë. Si erdhi kjo lidhja jote me këtë instrument të veçantë tashmë për ty? Saksofoni ka ka diçka që e ka pas që e fshysh mi edhe... Unë registrova në shkollë të muzikës, liceu artistik Prenk Jakova, në degën e klarinetës. Por me pas kisha të pa mundë me vazhdu Akademinë e Artëve, sepse nuk ka pas atëherë degën e saksofonit. Do të bëti që ka tjetër, por e vazhdova vetë saksin, si thënë, autodidakt. E mësova me vesh, si thënë, edhe pata shumë me dëshirë mu lidhë në muzikën moderne, shtysh asaj kohën. Një përbëm e muzikën standartet të dasmëve e gjënëve që i bëjmë në Shqipëri, po dhe muzikën perëndimore. I lumë të me zgjedhjen që ke bërë tashmë që vitet kanë kaluar edhe si tuash i ke njohur instrumentet në format ndryshme për të kuptuar atë që mund të japin çdo artisti. Je i lumë të që e përqendruar pikërisht tek saksofoni? Jam jashtëzakonisht i lumë të sepse ka shumë me vazhdu artin tëmë këtu në Australi, edhe këtu e njerëzit e kuptojnë jashtëzakonisht mirë stilin tëmë edhe zhanin e saksofonit. Ai momenti kur ti vendose t'ike në Australi, që është edhe shumë largë, si erdhi në moshën 24 vjeçare? Se vendose të largohesh? Unë vendose të largohesh sepse jetën tëmë erdhi edhe gruaja jeme, Mërgimia, që është nësë nga emisioni. E para ka ikur Mërgimia, pra ajo jeton të në Australi dhe ti ke shkuar me të? Po, ajo jeton të në Australi, edhe të qeshë të në Australi, në fillim i ka përqy, i thave, ka përqy saksofonisti, apo saksi. Ajo pa thonë pak nga dyja. Edhe, ka pas pak si të tojnë, edhe ka marrë në Australi, bashkë dhe ku kam kryu dhe familjen të eme, sot gëzojmë tre fëmijë. Tre bukurosha, kam dy djeve i bajs, si i duja është në asë të sfatë. Uroj t'i kesh me jetë të gjatë. Sukses mund themi në jetën profesionale, po edhe atë personale. Si e njohur me bashkëshorët e në tënde? Shumë falem nësë. Me bashkëshorët e në tënde jam njohë
Në fitim ka kënë në përmjet Facebook-u. Edhe, si ka thamë, njërë gjalli e aty, dola me gjyët peshkë. Që pas bashkëtore të tenë, jam njofë në përmjet Facebook-u, mas të e karë në Shqipëri, në Tiran, ku edhe jam njofë live me të, dhe kam përmjet. Ashtu nisi dhe historia dashurisë. Po, momentin që ti ke folur në Facebook me ta, jo jeton të në Australia, po jo? Po, jetë në Australia. Të pëlqen të ideja që do të largoheshe, që do të shkoje në një vend ka ishtë largët, si të duke Australia kur e mendoje? Of, me të thanë dhe edhe më pa përqy gjithë mund, që se u pa dhe më bafë të Sydney Olympics, kërën e 2000, bitin 2000. Po. Për herë të parë e kam bërë në televizor, edhe ti pa Opera House, është vani muzikantëve. Sydney është vani i muzikantëve, është vani konkurencë, aty në qose, si dhe në qose e kalem, si nënë si muzikant nuk ke nevoj si thënë për në diplomë ose diplomë akademisht arteve ose në gjatë jetër për me të qipë ose kanë të dirinë. Ne të shrojmë sot në fakt që ti i ke arritur situash, ti vendosësh rënjët e tua në Sydney, sepse jemi aftë aktiv në jetën publike, kështu që pa tjetër e ke të reguar dhe talentin tënë, po unë nuk besoj që është ka që letë në filim. Kur ne shrojmë të realizuar diçka na duket e bukur, po besoj që pas ka patur dhe vështirësit e veta. Si ka që në filimi? Dhe përte, ka pas vështirësit e veta, se unë e kishat për vështirë për problemin e gjus, anglishtin. Unë e dikshat, pa ka shumë e dikshat shumë mirë, se në pari modhe më shortja me përvecu anglishtin, por ku më thoshin këto njerëzit, nga gjim kjo aksent, kjo anglishtin, i thosha, më falni, i thosha, when words fail, my music speaks. Kër fjallet dështërë muzika ime, do të flasin, dhe një soksit që të regoj se nga jam të lutem, mos më pëtë se nga jam. Pa. Do të dëpoqë. E më ka një mund, jashtë të masë, muzika. A të hapën kolaj rrugët në fillim, të pranonin, letësisht të atregoje vetën ato që djetë të bëje? Për fillim, pashtë dashtë, su bëj muzika dhe në për në superjata, mega jata, të të Sydney. Edhe aty, më është dashtë, si këtim, e kam fëtu vetë në një prej eventeve. Ta jepë si shemë, ishte një event shumë i malë, ja zakonë që dojë, po më pakalosha me saksë ndorë. A si me vedi, si të hyë aty, si të një kënë të qatë pëjmë. Me, se të hyë në mërë, të është përstetje dhe hostit, të është përstetje, mu më kam fëtu dikush shumë se cilë që së më tja e emrin, si kush është, edhe më duhet të jemi praninqëm për këtë event. Pa jo kretë, më pavim shumë kretë të answerësit dhe, si e thëjnë, fake it till you make it. Kynë mërën aty, vazhdo me rërë soksit, edhe në fund më hapën shumë dyrë për jasë saj gjallë, sepse unë i tregovat vërtetim, në së më do bakën kush, së më ka rezervu, si e përën bërën të marrë vetë, se së kam asë një vej kontaktit, edhe më duhet, për jam të jërë vetë muzikin të e me falës, lejoni që të rikëtu. Se interesante. Ata ishin të huaj, apo ishin shqiptar? Gjithë të huaj, po. Ishte e huaj, po. Gjithë të huaj. Po si dhe... Ato mirë pritën si që e i momenti kur ti të regove që ishe vetë ftuar, si që në e the edhe ne dhe vendose që të bëje muzikë falas me ta, por që ata të të pranonin aty. Ato u habitin një është maset, ato bile më duar të rëkitën në fund, sepse në fund një të regova se si kësharë dhe tje tje, aty një pëlqej ajo vetë besëshmëria, si person ma, po asë një një tje me fyrë ato një njët, ato të gjënë një është maset. Dhe nga e në nërpimin, si përën, ato vazhduan të në rezervonin vazhdimisht. Më kanë rezervu vërdimisht në nështë, edhe sot e kësa e lidhe, që është atyre, më bëmë mishme, më bëmë mishme të. Fiks, a i ka shënë aji momenti vetë ftesës, pas ka shënë moment i rëndësishëm që do të vendosë të ndoshtë edhe kontaktet më pas, apo jo? Fiks. Orke, cili ka shënë, tani ti ke kaluar sigurisht disa pikat karierës të, ndë fakti që ke performuar në Australian Idol, besoj është një tjetër moment i rëndësishëm, i bukur, emocionues, që në kam pare edhe në rrjetet sociale dhe që ti vetë besoj ke patur mundësin ta shiosh. Po cilin veçon ti si momentin më të bukur të karierës të, ndë atë momentin më emocionues? Pa, momenti i bajmë më emocionues si karierës të ndër, ka kënë asa, kur mora pjesë Australian Idol, aty mora së pjesë, ju si konkurus, por si iftum special nga moderatori edhe
juria, kryetari jurist asajnë hajtë, sepse kam pas edhe fatin që të performoj në dasmën e ti. Para se të dinjë në asajnë idol, e pa më ka lëna një shtu shetë zakonisht male me dalën, sepse janë 27 milion banorë që po është shqipin live. Po. Në hapi e zakonisht dyrët, kjo a kënë moment shumë me qanë për mua, dhe më ka një mua jashtë masët, sepse edhe ti thanë vetë për vetë fakin, kër i thëmë shqiptar. Shqiptar, kër i thëmë shqiptar të mëllojnë që dojtë bjetë muzikën balkanike. Po. Por ja, shqiptar i servirë i muzikën posë për një për një morë, muzikën australiane, se ma shtarë shkipë su kretë në fillim. Për e fillim i kretë për një këtyjnë për mua adoptua, mua në vëntu me vëndin. Po, një ka kënë, me të vërtet, moment shumë i malë për mua, se aty të regova live se jena shqiptar, vim shpit tuj, ju bëjmë muzikën tuj, ju bëjmë ma mirë se këto që i kanë lindur. Fantastike, fantastike. Besoj që edhe ti vetën djena të krenë erin në Orget, kure shë vetën në skena tila, parë si se gjdo kujtë ndoshta me kalimin e viteve, arritjet i duken edhe normale, se kanë ardhur gradualisht, nuk ka ardhur për njëherë, po e shion, apo jo? Duke e ditur edhe çfarë ke kaluar dhe vështirësitë e fillimit për të pranuar në një vend i cili ishte i huaj, nuk di e gjuhën, edhe shumë gjëra të tjera që na i tregove pak më parë. E shirë është pasit se edhe ne jena popull i sakrifices si shqiptar, edhe më më zëtë fati si kur ecin më të përbërit tanë shokë të imi në gjdo muzikan tjetër. Nga Australia kam ka një kohë që me një mu shumë në shokë atë në Shqipëri, jo me materiale muzikore, jo me si të bajnë një program e vendesh, edhe vendet që i bajnë për i shumë të muaj, i bajnë për e të nëshë për i stilin në Shqipëni edhe, Eventet që organizon, qëfar përfshin konkretisht, sepse në fakt unë kam parë që ti e aktive dhe me personajës shumë të rëndësishme në Sydney dhe që janë pikërisht eventet që organizon ti, apo jo? Po, këtu ka organizon me, unë më shumë, kam atë agjensi muzikore që dhe me dhanë me bëjmë me eventet korporatash, eventet TED Talk, të eventet ku ka për shembull produkte për Ferrarin, për Lamborghini në Sydney, dhe pas taj vazhdojmë me DOS, me birthday parties, me të linje dhe me këtë tjerët në rrëm. Po, une kam në agjensin të eme, kam 16 muzikanta që punojnë për mu, edhe këto i kam i qene për lokacionet në nëshme, si i thënë, i pisak si tani, po tani në stjedhje eventit, ku duat të performoj vetë. Merë pjesë edhe në dashma shqiptare kam parë, ne patëm mundësin të shihni një foto me Frederik Ndocin, që me cilin ti e ke ruajtur besoj kontaktin të dy nga Shkodra, kështu që je pjesë edhe dashmave shqiptare që realizohen aty? Pa tjetë, dashme shqiptare, po edhe në verë, Shqipëri, vini tjetë dhe vini në Shqipëni, kështu u shpanimojnë prej saksofonist, të veçan prej saksofonist e vatje, mund të kontaktojnë, edhe mund t'i bojmë në i dasën prejtë në kërë. Do ishte shumë interesante. Po, në Australit pakten, nga këto dasmat që ke parë, vazhdojnë të arruaj në të traditën shqiptare, apo janë modernizuar pak? Janë modernizuar pak. Por, unë e kam po e vitë, jam shqyqërëzodit, jam prep, halua patriat e kam e me, dresa të desë, edhe kam pas mundësi mja imponuat traditin, ku kam shumë kam pas mundësi mja imponuat traditin shqiptare, i thamë, hajde, ma se hapë dasme në anglisht, i thamë, falë shqipi, i thamë, ma se hapë dasme në anglisht. Për një kom bjetë të prej se ka të gapë teja vitë, të nuk e shqiptoj mirë shqiptoj. Në Shqipëri vjen shpesh, e ke mundësin për të ardhur? Qdo vitë, u të vise, qdo vitë. Vjen qdo vitë. Se zonin verë. Se këtu është dime, ka një që me flasin këtu është dime, në Sydney. Sezonit dimorë, të dhe nuk ka punë si të sezonit tjera. Cilët janë ata artistë me cilët e ke ruajtur ende raportin, bërësi se vitet kanë kaluar, ndoshta Shkodra dikur ju bënte bashkë, po tani keni lëvizur, po gjithsesi vjonit të takojnë edhe kur ti kthehesh, apo kur ata kanë mundësi që të vinë në Australi? E fërmëve dhe vetë, nga ato është i modin Frederik Noci, që kam shumë respekt të jazë në konqëm, sepse nuk e të që është moshën 90 vjeç, dhe i me 24 vjeç, po aftu i se në gjdo ambjet, kam pas shumë benefite tjerë zakonqme, moshën se gjdo muzikan tjetër, për me mësu repertor nga ikona shqipënës e shqiptarisë Frederik Noci, që e përshënës jashtë masit.
Vjen mirë, dhe jeni takuar në fakt dhe në Australi, si që e pame dhe nga fotot dhe në këto organizime që bëhen aty. Më the pak më parë që tashmë edhe familja është e kompletuar, ti ke edhe tre fëmijë apo jo? Po, tre fëmijë. Ata janë po ashtu, të pak të ja, nga fotot, regjia po na ndihmon, kemi mundësi t'i shohim që janë si yje dhe që ti në fakt jo vetëm njerëzve, po edhe fëmijëve të tu mundohesh t'ja ruash atë traditën shqiptare, i vesh me flamurin shqiptar, i flet shqip. Madje vajza ka kënduar në evente edhe këngë të Vaçezelës, a? Po, vajza. Era mundohem edhe i tham o po ti kimin i dam dal sari po jemi fat se di rajt për shikni post dopi post ti ke skeç as me kanë shiktar as ajo benefiti po to ka kutili shiktar sa i shiktar i ka çku i thuj njerëzve ajo të të mush të frymëzon si muzikant të frymëzon si njerëj sepse shiktar është po ina popull i sakrificës edhe arrin gjithçka me mund me djerës të fali. Orgeta, ta e duan muzikën, e kanë qef, e kanë dhe talentin, se mund ta duan, po në njërë duhet dhe talentin. E duan shumë, si do mos vajza, e ra, aja marën mas muzikës, e kam artiste, po a mërë shtapse dhe muzikorë, edhe dhe djali i vogën, paka shumë, po. I mali jo fort, kanë mërë muzikorë të të bëzit. I pëlqen të këndoj në Shqipë, për shumë era, të pak të një që më the, ka kënduar në këto evente edhe në gjuhën Shqipe, unë e thash përmendat madhen Vaçezela, i pëlqen asaj ta këndoj gjuhën Shqipe? Jashtë masit, i pëlqen jashtë masit, dhe ishim e fëtum një koncert këtu në para një mujë, të organizume këtu në Sydney, me një përri kantare soprano, Anata Fani, e fëtoj, unë ishe e fëtum me klarinet, edhe vajzën të me fëtoj me ba hapjet koncert me këndë Shqipë, edhe era nuk e di dhe të tesim, po për një javë, për një javë, e po kap ditë kajtë këngën, si e të bashkë për bimin, udike dhe me tekst. Su që e ka talentin, për ashtë kosa e ka ka, për ka i shpejtë edhe i përqen. E ka talentin edhe e ka atë dashtin për rajtë e babit. Ti do të kishe dëshirë që ata të ishin pjesë e muzikës, duke patu parasysh rrugëtimin tënd, mënyrën se si zhvillohet muzika në Australi, që besoj është, si që the edhe ti, është qëndër e artit, dhe ty të ka pëlqyer që në fillime kur ke shkuar. Je, do kishe ata është jashtë masët, sepse këtu fëmijët e mi, në shëngon këtu i kanë të gjitha mundësi, edhe këtu i kanë disa rrugë të hapura, që nuk kanë nevojë më shku, mi thonë tjerëve, nuk ka rezervu dikush për mua në këtë eventin edhe për mua rritë më bëjë një si ashtë dërë babit. Këta e kanë që që rëzotë dhe kanë petë matë. Ja ke kryuar ti mundësin. Pa, vjen mirë. Vjen mirë dhe të falenderoj shumë Orget që u bërë pjesë i vizionit pas ditës për nga të reguar për rrugëtimin tënë, për familjen, pa ashtu të falenderoj shumë, ishte shumë kënajsi për ne. Në falenderoj se për jështë, falenderoj për fesën. Mirë pashim e mësë gjithë në pashim. Shumë sukses dhe falim derit. Ne shkuputemi për publicitet dhe rikëthejemi me pjesën e fundit.